Okej, hapi tash. Më bë surprizë, Juli, vazhdo. Shoqëri që tallë. I dashur Juli, sot është një ditë e veçantë, një ditë që do të mbetet gjithmonë në kujtimet e tua dhe zemrat e të gjithë atyre që të duan. Me rastin e synetlikut tënd, dua të të uroj nga zemra shëndet, lumturi dhe një jetë të mbushur me bekime. Duket sikur dje ishe një vogëlush që hidhte hapat e parë, ndërsa sot po rritesh çdo ditë e më shumë, duke sjellë gëzim dhe krenari në familjen tënde. Çdo buzëqeshje e jotja, çdo ëndër dhe çdo sukses i vogël e bën më të bukur jetën e njerëzve që të kanë pranë. Uroj që të rritesh i fortë dhe me karakter, i mirë në zemër dhe i pasur me dashuri për njerëzit. Qoftë rruga jote e ndriçuar nga shpresa, mirësia dhe besimi. Në çdo hap që do të hedhësh, të shoqërojnë lumturia, suksesi dhe bekimi i Zotit. Kjo ditë nuk është vetëm një festë, por edhe një moment i rëndësishëm për rrugëtimin tënd. Prandaj shijoje me zemër, i rrethuar nga dashuria e familjes, përqafimet e të afërmve dhe urimet e të gjithë atyre që të duan pa masë. Juli i dashur, mbaje gjithmonë këtë buzëqeshje të bukur që ke sot.